Je sais pas, nukash se besfutëm këtë njerëzit që besoja dhe që i marrë gjashu. Por shikoj Jo, që... s'fut shkë njerëz që i beson dikujt në mënyrë të verbër ke fjalë, Jo, se për të jo, besu beson plot, për besu besoj, po. besoj shumë. Por në kuptimin që nuk, po them, se thonë, a u shkënjeve, se ma kanë bërë këtë pytë, e bëjmë këtë pytë shpesherë. Jo, nuk u shkënjeve, se nuk kam qenë gënjë. Për mu, një formacion politik, si që është PD, si që është PS, si që janë gjitha formacionet politike, janë platforma, instrumente, që njerës e kanë një interesa për të dhe një kontribut X në një kratë saktuar politik, u ofrohet si një mundësi që pra, me infrastrukturën, me ndikimin, me gjitha, që ti jesh, pra në qëse do të angazhosh, ta ushtrosh angazhimin në mënyrë efikase. Dhe Partia Demokratike është strukturë e madhe, politike, me shtrezime në elektorat, me përvojnë e vetë, me të mirat, me këqijat, e tjere tjere. Gjëja që mu më bënte që unë të besoj, po themi, në këtë rast, ishte kjo që, okej, kjo është një strukturë që duke e njife shumë mirë, në që t'jemi qarë, nuk jo direkt, po qoftë edhe në distancë, po edhe nga një përvojë që kam pasur, Po, se ke kam qenë pasur. deputet. Pra, isha në një ambient që unë e një mirë, dhe dija qëfar të këqijash dhe qëfar të mirë është kishte. Kjo është gjë e parë. E dyta, unë mendoja që ishte momenti që Partia Demokratike ta bënte një kapërcim. Dhe flas hapur, ishte unë mendoj dhe vazhdoj të mendoj që 8 vjetë në kuptimin e pushtetit, por një forcë politike janë ezauruse në dhe mendoje që duhet ndryshim. Okej, ndryshim, flet për ndryshim, po shko, jep një, bëje gjënë tonë. Angazhimi im ishte ka qenë vetëm në planin intelektual deri 2 javët e fundit. Jo, pyetimi ishte pak më e gjerë në sensin që ishte një përfshirë në Debate, po. lëviz, e kishin përfshirë në Ah. lëvizjen e 10 orë për para, pastaj si shumë tjerë. Pastaj, për një periudhë kohë, nuk i e marrë me poezitë, i e marrë me atë rrethin të të ndë tjerë tjerë. Pastaj, në një moment caktuar, dhe ka qenë shumë vite për para, në fakt, ti u riafrove aty. Edhe, pavarësisht se fillimisht jo fare brënda, por u afrove goxha. Pastaj, patë edhe një moment shumë vite më përpara që madje në atë kohë unë nëse të kujtohet pa të dhënë drejt Po. për një shqetësim që shprehe publikisht po që do të thotë që në gjithë të ecuri kohë i e shikoje se kush udhëhiqte si udhëhiqte dhe tjerë në këtë sens e kisha domethënë dhe gjithmonë kur nuk po përmend emra të tjerë, po për disa njerëz për cilët në të gjitha rastet është e pamundur që të mos kesh respekt për çdo gjë tjetër jashtë arenës edhe jashtë përplasjes. Gjithmonë dhe po mos si kanë besu nga njerëz që do shkonte ndryshe ajo gjë. Edhe sot duke ndjekë edhe pronësimet e tua disa kohë më parë se tani nuk kam ndoshta ke shprehur, po unë s'kam ndjek, po deri disa kohë më parë, thoshte dakord me këto janë gjitha kështu. Po si mundej që të duhet kaq shumë kohë për t'i paktën? Në këtë sens e kisha, jo thjesht tek futja e në garën e deputetit, sepse për hir të vërtetës, dhe them pa asnjë nevojë për të bërë si lloj komplimenti se nëse ka i bisedë pas një interes as nga një anë, as nga tjetër është kjo, e kam pa me shumë respekt atë qëndrimin e më pastajm, sepse është shumë e rrallë, unë se di sa njerëz e kanë bërë, se di, në basë ka dhe një tjetër nuk më kujtohet, është shumë e rrallë që dikush që hynë në atë valle,
në një mënyrë aq pletehale dhe aq me një hershme, edhe të dalin nga valja, me zgjedhjen e vetë. Se mund të rije në valje dhe të luje nga të katër anët muzikën. Po. Në këtë aspekt e kisha. Atër, pra më shumë në hargun, po, në hargun jetës një njeriu që si shumë të tjerë ka qenë i angazhuar me besim të madh si antikomunist, dhe por në vazhdim bashkë me këtë prirë antikomuniste edhe është kultivu, zhvillu, ka pa botën, ka në gjithë shkallën karrierë, ka bërë doktoraturë në Francë etj etj, dhe ndërkohë kjo është pyetja ime. Lidha ime me PD-n si forcë politike ka qenë thashë ajo që the ku një moment po themi. Momenti ishte lëvizja e studentëve. Kjo është e qartë. Dhe për herë ka pas një lloj, po themi, ai si moment ka qenë momenti i parë dhe ndoshta i fundit i angazhimit tim romantik politik. Dhe prej asaj doli PD-ja, dolin gjitha partitë shqiptare pasaj, sepse pluralizmi gjitha u transformuan e tjerë, nuk po them që doli. Dhe, por, emocionalisht, unë isha, kam qenë për herë lidhur në, me atë moment, momenti, po them që ka qenë momenti ndritshëm. Në të gjitha rastet unë nuk kam pas angazhim politik të tipit militant me strukturat, jam mundu që të mbaj një, po themi, lidhen ta kemi këshu në konkordancë, në kuptimin politik ose ideologjik, ose duke ndjek për herë atë qëfar mendoja unë, dhe jo qëfar mendoja, sepse ajo do ishte me koso për mu, në mënyrë individuale, dhe për herë kam mendu që një forcë politike i ka për herë energjitë e mërëshme, qoftë kur është në shkëllqim, qoftë kur është në rënje, që të rishpik vetën. Dhe kam mendu që okay, ky është një moment, mund tjetë moment i pushtetit. Nuk mund qeverise me këtë mentalitet. Do duhet ndroj mentalitetin që ose do të qeverise, sepse presioni qeverise është shumë i madhë, edhe në kuptimin pozitiv dhe në kuptimin negativ. Do të përgjigjesh disa nevoje dhe nevoje të tërheqin që ti të bësh edhe gjëra që ndoshta zë duhet ti bëje. Dhe në këtë kuptim kam mendu që okay, ka, sepse ka energji brenda PD-s, dhe mund vjen keq që këto energji shkojnë kot, mund kjo më shqetson. Ka energji, ka njerëz të cilët qoftë nga brenda po edhe nga jashtë janë si tip garniture, po themi që janë pjesë e shoqërisë që shkon më shumë djathas, që e du ndryshimin, por që nuk shkojnë aty sepse kanë sepse ruajnë veten, pra duke pas parasysh, duke i njoh strukturat politike, thotë pse të shkoj këtu të ri këtu dhe të angazhoj. Unë nuk jam nga kjo natyrë, pra që hezitoj ose që kështu. Po, do ta bëj dhe pastaj rrugës përcaktoj unë veten, nuk më përcakton mu kjo forcë politike. Dhe siç ka ndodhur herën e parë, shkova, pranova, nuk kam kërkuar asnjëherë kur. Dhe realisht njerëzit nga herë nuk e besojnë. Thonë më se banë sepse realisht e donë. Normalisht e kam dashtë në momentin që kam vendosë, edhe herën e parë edhe herën e dytë. Pra, kam mendu, po, do shkoj. Dhe pasaj në momentin, për shumë edhe herën e parë, në momentin që unë e parë që shumë gjëra nuk funksiononin, jam shpre. Dhe rithemelimin e Partisë Demokratike kam kërku kur po do ishën pushtet në 2011. Dhe publikisht. Dhe me dy faqe gazete Panorama dhe të Top Channel në emisionin kryesor. Atëherë thonim çfarë kërkon ky? Ne jemi në pushtet, ne jemi rehat, ne jemi mirë në ky kërkon që ne të humbim pushtetin etj etj. Dhe unë thosha, në qoftë se ne vazhdojmë kështu, atë 2011, në qoftë se duke u qëndru bindjeve të mia, se ajo ishte arsyeja pse isha aty, por çfarë do ishte aty?